Hind Shërgin zbuloj se ishte shtatzan gjatë pandemisë si shumë gratë tjera verën e kaluar. Shërgin tashmë nën e një vajze 6 vjeçare dhe një djali 9 vjeçar, u gjendën dhe jetën situaci shumë të tjerë që kishin nevojë për kujdes shëndetësor. Ajo u sëmurën në gusht dhe u diagnostikua me pneumoni. Por pas mundjes, mjekët e testuan për antitrupa dhe rezultoj se ajo kishte kaluar Covidin. Shërgin kaloi disa muaj e shqetësuar se virusi mund të kishte ndikuar në zhvillimin e foshnjës së saj. But when I found out later on that it was corona. Kur zbulova se kisha kaluar Covidin, u trondita pasi ka kaq shumë të panjohura dhe ajo situatë më bëri shumë të stresuar gjatë gjithë shtatzanisë, pasi mendoja gjithçka. That, you know, what if, what if, what if. Pas disa analiza, Shërgin u sigurua se fëmia e saj po zhvillohej normalisht, por fakti që COVID-19 ishte një virus i ri dhe dihej pak për ndikimin e tij te gratë shtatzëna, apo foshnjët e tyre, ishte një shqetësim si për gratë ashtu edhe për mjekët që kujdeseshin për to. Profesora Alma Khalid, obstetre në spitalin St. George në Londër, bën pjesë në grupin e mjekëve që kanë studiuar ndikimin e virusit tek gratë dhe shtatzanitë e tyre. Kemi përfshirë më shumë se 6 milion gra shtatzëna nga 40 studime në 17 vende dhe kemi krahasuar rezultatet e shtatzanisë së tyre gjatë pandemisë COVID-19 me periudhën para pandemisë. Studimi zbuloi se numri i vdekjeve të foshnjëve gjatë lindjeve u rrit me gati 1/3. Dhe numri grave që vdiqen gjatë shtatzanisë gjithashtu u rrit me gati 1/3. Khalil thotë se vdekshmëria nuk ishte shkak i drejtpërdrejtë i infeksionit nga Covidi, por dëmit anësor. Bllokimet në mbar botën bën që gratë të mos shkonin në spitale për kontroll. Problemet që nuk mund të diktoheshin herët dhe të zgjidheshin me ndërhyrje të vogla, arritën në pikën ku duhej një ndërhyrje urgjente. Bashkautorja e raportit, profesorja Shakila Tangaratinam nga Universiteti i Birminghamit, këshillon kujdes për shifrat. Ato janë të dhënat periudhave para dhe gjatë pandemisë dhe jo një analizë thellë. Numri është ende shumë i vogël dhe duhet të mbledhim më shumë informacione për të parë nëse kjo llogaritje do të qëndrojë e njëjtë. Sipas laboratorit global të të dhënave të ndryshimit në Universitetin e Oxfordit, kishte pak më shumë se 140 milion foshnjë të lindura në vitin 2019, por vetëm një pjesë e vogël e grave që lindën kaluan COVID-19. Tangaratinam thot se nuk ka dyshim që pandemia ka patur një ndikim negativ në shëndetin e grave, por shton se duhet të bëhen më shumë studime. Si obstetre, Khalid thot se pyetja që i bëhet më shumë nga pacientet e saj është nëse duhet ta bëjnë vaksinën COVID-19 dhe nëse ajo mund të ndikojë në shëndetin e foshnjës. Është e vërtet që nuk kemi të dhënat shumëta për sigurinë e vaksinës të gratë shtatzëna dhe nëse ajo ka ndonjë efekt tek foshnja. Por dim veçanërisht nga të dhënat e CDC-s që ka patur më shumë se 20.000 gra shtatzëna që kanë marrë vaksinën e Covidit dhe deri tani nuk ka patur probleme. Rekomandimi është që të shikojmë mundësinë e vaksinimit grave nëse ato kanë rrezikun e infektimit të rënd, për shembull nëse kanë probleme mjekësore, nëse janë mbi pesh apo nëse kanë rrezik të ekspozimit. Ato që rrezikojnë më shumë nga ekspozimi janë punonjësit e kujdesit shëndetësor apo punonjësit sociale.